Orat sigurisht dhe as për mënyrën se si. Po. Në fakt si që theksova, ka vetëm pak minuta që ka ndodhur si ngjarje dhe ka ndodhur në fshatin Rrile, pranë shkollës së këtij fshati, pranë gjimnazit të fshatit Rrile, ku dhe ka mbetur i plagosur rënd 54 vjeçari, i cili më pas është transportuar drejt spitalit në Lezhës. Në fakt nuk ka ende detaje pasi ngjarja siç e theksova më herët, ka vetëm pak minuta që ka ndodhur dhe menjëherë forcat e policisë janë nisur për të bërë edhe verifikimet e mundshme në lidhje me rastin. Faleminderit Elidon për informacionet. Faleminderit juve. Jemi me fleshin informativ.